أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فلندرم الله تبارك وتعالى درقم السلامات والسلام متى داشر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم تندروا الغزر دموتر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elusim Allahun dhul gjelal që edhe këtë takimi ju një radhës tjetë prej punëve tona të mira, të cilat dhëtë në bëjnë të gëzuar nesëm takimin me Allahun gjelle gjelalu. Po ashtu elusim Allahun dhul gjelal që të na jep nga begatit dhe mirësit e ti në këto takime, që këto takime tjenë të bereqetshme për të gjithë ne. Jemi me radhë me hadithin numër 13 nga 40 hadithet e përmbledhura nga imami i njohur i fesë tonë, Imam Neveviu, Allahu e më shiroft. Kër kemi mbajt takimin para ca mujve, takimin e parë, kemi folë pak për jetën e Imam Neveviu, rahimahullah. Allahu Gjalla wa Ala nuk i ka jep mundësin Imam Neveviu me jetu jetë gjatë. Në moshën 40 vjeqare ka dalë prej dunjas, ka shku të Allahu në ahiret, po Allahu e ka bo shumë të bereqetshëm këtë jetë të ti, jo shumë të gjatë. Imam Neveviu, rahimullah, nga trashëgimia e ti për islamin, ka lënë një numër të madh të librave dhe të veprave, madje veprave akademike edhe voluminoze, që kur ne e shiqojmë moshën e ti, kemi parasysh, është ajo mosha fëminore, pastaj është ajo mosha që njeriu duhet të mëson edhe të edukohet, e pastaj mosha kur ai duhet të ofron nga dia, në fund rezultati na del se Allahu i madhërisëm i ka jap shumë bereqet këtij burrit të madh, këtij hoxhës të madh, për faktin se ai pas vetit kalon një trashëgimim shumë të pasur të veprave. Kjo e para dhe e dyta, pse Allahu dhul gjelal e ka bo shumë të bereqetshëm, është pashtu edhe një fakt tjetër që një numër i madh i veprave të ti, një numër i madh i librave të ti, si kur këtë liber që e kemi para vetit, e kemi të përkthyer edhe në gjuhën tonë, 40 hadithet e Imam Neveviut, po jo vetëm, është edhe libri Riyadus Salihin, që në fillimin e viteve të 90-ta, në vendin tonë, në tokat ku flitet gjuha jonë, ka qenë një prej librave që më shumë ti njerëzit jonë njëftu me islamin dhe me hadithet e pejgamberit. Keni parasysh se atëre ka pas shumë pak literaturë në gjuhën shqipe. E libri Riyadus Salihin i përkthym në gjuhën tonë në fillimin e viteve të 90-ta, për shumë njerëz në atë botë ka qenë pas Allahut ai libër shkaktar, edhe për me njoft fen, edhe për mu njoft me Muhammedin a.s., edhe për mu njoft me mësimit dhe porosit e ti, po edhe për me hynë fe dhe me praktiku islamin. Edhe krejt këto, në fund të regojnë se Allahu e din këj njeri, këj buri madh, këj hoxhi joni, këj kolos i islamit, këj imam i madh i islamit ka qenë i sinqert me Allahun, prandaj edhe Allahu te baraka ve teala i ka jap bereqet veprave tina, punës ti, kontributit ti, aktivitetit ti dhe emri ti vazhdon më u përmend dhe të para më ndoni çfarë pasuri është për këtë burr të madh. Ne këtu në këtë xhamin ton sahara përmendet emri ti, ne lutemi dhe lusim Allahun që të derdhë me shiren mbi të dhe të angrit gradat në ahiret, në gjennetet më të larta, insha Allahu ta'ala. Hadithi i radhës është hadithin të cilën e transmeton Enesi radiallahu anhu, të cilën hadith e transmeton edhe Imam Bukhariu, edhe Imam Muslimi, por jo vetëm. Thot Enesi radiallahu anhu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la ju'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk ka besu asnjoni prej juve derisa të mos ia don vëllait të tij ato që ia don edhe vetvetes së tij. Nuk ka besu askush prej juve derisa të mos ia dëshiroj vëllait të tij atë të cilën ia dëshiron vetes së tij.
Ky hadith jam i sigurt se të gjithë e keni dëgjuar. Madje jo e keni dëgjuar, po ky është një hadith shumë i njohur për të gjithë ju. Ky hadith i madh vëllazën ne do të ndalemi, do të analizojmë një 4-5 çështje që janë të rëndësishme me këtë hadith. Çështja e parë ka të bëjë me një çështje shumë të rëndësishme që ndërlidhet me imanin. Ju e dini, kur jemi tek imani, tek besimi i drejt, si përkufizim, si definicion, imani tek shkolla e ehlusunetit, ne jemi ehlusunet, tek shkolla e ehlusunetit, imani definohet kështu. Besim me zemër, shqiptim me gjuhë, dhe vërtetim apo konfirmim me gjymtyr, praktikisht, si dhe imani shtohet edhe paksohet, shtohet edhe rritet edhe zbukurohet me veprat mira, dopsohet të zbehet kur mëkatet edhe gjunahet janë prezente, atëri imani zbehet edhe dopsohet. Kemi gjërat të cilat janë shtyllat e imanit dhe janë bazamente që në mungesë të atyre shtyllave, iman nuk ka. Sikur që kemi elemente dhe faktor obligativ, detyrimisht duhet të jenë prezent për të qenë prezent imani. Në mungesë të tyre, atëra edhe mund të humb imani në plotni, apo mund të humb ajo pjesa superiore plotësuese e imanit. Tash në këtë hadithin tonë, pejgamberi alislam e ka nis hadithin duke thonë, nuk ka besu as kush prej juve, nuk ka iman, nuk e ka imanin taman, deri sa ato qka ti ja dëshiron vetës, detyrimisht, dhe gjani, detyrimisht, imani kërkon nga ti mja dashtë dhe tjetërit. Shqeqani edhe një herë, keni vëmendje, detyrimisht, nuk është kjo qashtje vullnetare, mundesh mja dëshiru, edhe mundesh mos mja dëshiru. Jo, imani i vërtet, besimi i drejt ty të detyron. Ato që ka ti dëshiron për shpirtin tëndë, duhesh mja dëshiru edhe vllaut. Po edhe ato që ka ti e uren, ato që ka nuk e ke dëshir, po ashtu imani të detyron edhe tjetri mos mu dëmtu. Ti zdo mu dëmtu, po edhe tjetri ndesh me mbrojt. Prandaj, hadithi po na flet për një element të detyrushëm të imanit, është prej, ka thot Ibn Taymi rahimahullah, po jo vetëm ai dhe ulemaja tjerë para ti dhe pas ti, janë disa veçori dhe virtyte të imanit të cilat janë obligative, janë të detyrushme. E në mesin e tyne është edhe kjo që e ka përmend pejgamberi alayhisalam. Që i bie, nëse dikush nuk e fut në funksion këtë detyrim të imanit, a mbetaj po iman, po imon, po imon në plotni nuk mbet, po i humb ajo pjesa plotësuese e imanit dhe i mbet vetëm esenca e imanit. Ky s'o dal për i dinit, mirë po, ky e ka privu veten prej një elementi shumë të rëndësishëm të imanit, e që në prezencen e ati elementi imani është i kompletum dhe është shumë i lavdushëm, nga se kështu në porositi pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Prandaj, edhe Ibn Rajebi, rahimahullah, kër e komenton këtë qështje, thot, është qështje e detyrushme që imani e detyron mu'minin, besimtarin, ato që ka e dëshiron për vetë vetën e ti, tja dëshiron edhe vlaut të ti, respektivisht tjetërit. Kemi edhe një çështje, kësi hadithe si kur ky hadith i pejgamberit alajhissalam që flasim në këtë formë dhe me këtë diskurs, kemi edhe hadithe tjera. Për shembull, në hadithin e Imam Muslimit, të cilin transmeton Abu Huraira radhiyallahu anhu, pejgamberi alayhissalatu wassalam thotë kështu: "La tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu." Thëtë pejgamberi alayhissalam, që qënë e sa hadith kjo është, që asaj hadith interesant. Thëtë nuk do të hynin gjennet asë njëni për juve,
deri sa nuk besoni drejt. Nuk keni besu drejt edhe sakt, deri sa të mos duhenin me zveti. Allahu Akbar. Tash këto dy elemente, të cilat i ka përmend pejgamberi që janë të detyrueshme për me qenë xhenetli, ai që do me shku në xhenet. Pejgamberi thotë, nuk do të hynin në xhenet. S'ka mundësi dikush me në xhenet pi juve, deri sa nuk ka besu drejt, sakt, deri sa nuk e ka imanin e drejt. Keni kujdes. Tërë kohën, po them, kur po e përmendi nocionin iman, në gjuhën tonë po e përkthej besimin e drejt. Keni kujdes, tërë kohën. Se është përkthim iman nëse thush besimin. Kush ka besimin? Shumë njerëz kanë besim. Lloj-lloj besimi kanë. Kur flasim për imanin, duhet përkthehet në gjuhën tonë besimin e drejt në Allahun dhe gjithë. Nëse thush besimin në Allahun, nuk është përkthim i sakt. Nuk është përgjigje e sakt. Gabimo. Se njerëzit besojnë Allahun lloj-lloj besimi, lloj-lloj forma, apo? Po kur thosh ti besim i drejt në Allahun, atëherë ti nën kupton që ky besim i drejt është ai besim i cili derivon nga Kurani, nga mësimet e pejgamberit, nga edukata që pejgamberi ka edukuar shokët e tij dhe brezat që kanë ardhur pas tyre. Nuk do të hyni në xhennet derisa nuk keni besu sakt dhe drejt. Presje. Nuk keni besu drejt edhe sakt, nuk e keni imanin e sakt, deri sa nuk duhenin me zvete. Në thëtë pejgamberi arisam tani, po na fletë për disa elemente të cilat janë obligative dhe të detyrushme për imanin, që imani, besimi i drejt dhe i sakt tjetë i plot, dhe tjetë në regull. Në të kundrët e nësaj, imani është i mangët, madje ka mangësi të cilat janë i ka mangësi të elementeve që janë obligative. Prandaj, ulemaja kanë argumentu këtë që po e themi me shumë ajete. Në mesin ajeteve është edhe ajeti ku Allahu të baraka wa ta'ala në surën Hujurat, ajetin 15 thot: innama al-mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Në jetin 15 hujërat, Allahu na flet për besimtarët e vërtet. Thot, në të vërtet, besimtarët e mirë fillt dhe besimtarët e vërtet janë gjithë ata që e kanë besu Allahun një drejt dhe sakt. E kanë besu të dërguarin e ti. Më pas, nuk kanë leju asnjë lloj me dyshje, dileme dhe dyshime të ketë në besimin e drejt në Allahun një dhe në besimin ndaj pejgamberit alayhis salam. Wa jahadu, rrjedhimisht ky besim i drejt në Allahun një te baraka wa taala dhe në besimin e drejt pa asnjë rezervë në Muhammedin alayhis salam, dhe ky besim është me bindje të thellë pa asnjë dilemë, pa asnjë dyshim, ata i ka motivu edhe të luftojnë. Qoftë lufta gjihadi në kuptimin e luftës fizike, qoftë gjihadi në kuptimin e shpirtit edhe të nefsit. Bi emualihim u emfusim, qoftë gjihad që kërkohet ti me bo gjihad me pasurin tënde, po edhe nëse vjen nevoja mu fliju edhe me shpirtin tënde, fi se bilila në rrugën Allahot, që fjala Allahot të jetë me larta, që fjala Allahot të jetë me larta. Ula i ke humu sadikun, Allah thot, këta janë ata besimtarët e sinqertë. Këta janë. Dhe i ka përmen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Këto kusht e jënë plëcu, këta janë. Prandaj edhe ti dhe unë s'kem nevoj fare me bo debat për këtë tim, kush është një besimtar i vërtet dhe i sinqertë, se ti është sikur me dasht me zbulu ujin, e nëzet, e ujë nëzet është i zbulum, të s'ki nevoj me bëhë kësi përpjekje, se këto ti ka tërgu Kurani, kush është besimtari vërtet dhe i sinqert. A i ka përmen këto kushte, Allah o dhullë gjiral, kush jetë ti dhone, kush autoritet gudzan me lyp kushte tjera, për pos kushteve që i ka përmen Allahu dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Konsideroj që kjo është e qartë, saj përket kësaj qashtje. U ndala dhe u zgjerova për arsye se kjo është një meselë e rëndësishme e cila ka të bëjë me imanin dhe pjesët e detyrueshme të cilat e plotësojnë dhe japin kuptim të vërtet imanit të drejt, besimit të drejt dhe besimit të sakt. Tash këtu të kjo hadith na del një qashtje po ashtë shumë e rëndësishme, një qashtje e dytë, e cila mu më ka bo sot bajagi për shtypje të madhe, edhe mi thonë të drejten, po ju bona, po bona shumë i sinqert,
Ose kom kuharu, sa herë ju kom qas këti hadithi, e kemi ledzu komentimet ulemove, ose ndoshta asë një herë, këtë që ka po du me e thonë, nuk e kam vërejt ma herët. Ky hadith, i pejgamberit, alesam, hadithi i natës sontit, nuk ka besu asë kush nga ju, deri sa të mosja dëshiroj të miren tjetrit laut, ashtu si kërja dëshiron vetës e ti, në nëzirë në pa një qashtje shumë në rëndësi. E ajo është e keqja edhe sheri i hasedit, gjelëzis. Shumë është kjo interesante. Edhe po besoj edhe ju të gjithë keni mu intrigua dhe keni me qenë kureshtarë me mendu sonte dhe nesër lidhjen e këti hadithi edhe problemi i hasedit gjelëzis. Ai i cili i len hapsir shejtanit që gjelozia me zonë vend në shpirtin edhe në zemrën e ti, atëre gjelozia nuk të lejon ty këtë porosit pejgamberit me qunë vend. Nëse gjelozia është prezente në shpirtin e një personi dhe në zemrën e një personi, atëre gjelozia është pengesë ti me respektu këtë fjallë pejgamberit alesam. Stlen. Që që ka thojnë ulemaja? Dëgjani edhe kjo është shumë e bukur. Thojnë ulemaja, këto që ka përmenda tani, kjo është pasoja ma e vogla e gjeluzis. Po kam dëshirë me kopë që të kjo është shumë e bukur, kjo është shumë e holo, kapeni edhe njere. Kje e parasysh hadithin. Hadithi jonë sënë të është, nuk ka besu asë kush prej juve deri sot mos ja dëshiroj tjetrit ato që ka ja dëshiron vetës e ti. Në regull? Ky hadith na alarmon, na ndez alarmin për një rezik. Ai rezik e ka emnin gjelozi, hased. Ulemaja thonë, nëse i len hapsir, nëse ja hap vetëm pak shtegin hasedit, hasedi nuk të len me respektu këtë hadith. Tutje, ulemaja thonë, pasoja ma e vogl, pasoja ma e vogla, e keqja ma e vogl, e hasedit është që nuk të len me rëqun vend që të fjallë pejgamberit. Që ka po në nënkuptojmë? Për i kësaj po në nënkuptojmë se sheri edhe pasoja edhe e keqja e gjelozis, veç Allah e ditë sa është e madhe Allah në ujtë. Sa që kulmi, edhe kulminacioni i të keqës që vjen për i hasedit, është deri sa që hasedi nuk ngopet, a i shpirti gjelos nuk ngopet, deri sa tjetrin nuk e privan për jetës. Pikrisht, Kabili ishte i motivum edhe i nxitur për i gjelozisë e ti kërë mbiti vllahun e ti Habilin. Vetëm gjelozia. Ajo zemra e smut dhe e helmume prej gjelozis edhe prej hasedit nuk qëtësot deri sa nuk e mbyt tjetërin. Qoftë direkt, qoftë indirekt. Ajo zemra e smut qëtësot pushon veç kur tjetërin nuk është njëtë. Për kërësht, dhe më këto nga ka të regu, Allahu Dhul Gjelal nga ka të regu këtë story në Koran, Kabili Habili, vlau vlau, e ka mbyt prej gjelozis. Sa rëndësi është sa rëndësishme dhe sa e rezikshme është gjelozia, Allahu te baraka ve teala, për shkak edhe të gjelozis, e ka zbrit një surë prej surëve të Kur'anit që gjithë e dini. Wa min sharri hasidin i dhe hasad. Kul a'udhu bi rabbil falak, min sharri ma khalak, wa min sharri gasikin i dhe wakab, wa min sharri nëffathati fil uqad, wa min sharri hasidin i dhe hasad, dhe kërkojmë mbrojtjen tënde, o zoti im, prej gjelozit dhe sherit të keqës pasojave zararit të gjelozis. A haule vë lakot e lakot. Një prej faktorëve sot që bota islame, arabe dhe jo arabe, është e coptume, e përqame, e shkatërume, atje në fund të greminave, të humnerave, është edhe gjelozia. Është edhe gjelozia. Prandaj,
kjo është një smundje shumë e keqe, Allahu na rujt të gjithve, ja Rabbi. Nëse kemi prezencë të kësaj smundje në shpirtat tonë, Allahu na sharoft, ja Rabbi. Prandaj ka thonë pejgamberi alayhisalatu wassalam, xhelozia i djeg punët e mira, i djeg sevapët, sikur zjarri drutë thata. Piskomi bën. Por mos me zgjat, por me kalute i kemi dy tre çështje të tjera, pse është gjunah për gjunave të mëdha xhelozia dhe hasedi, për faktin se ti po e xhelozon një person, të cilit Allahu i ka jap begati. Si kur ti po i rebelosh Allahut fuqiplot, se ti nuk je i kënaqur me kismetin që Allah ja ka pas kismet ai person, qoftë që ka jap Allahu bukuri, qoftë ka jap Allahu zjarsi, qoftë Allahu ka jap pasuri, qoftë Allahu ka jap lumturi në jetën e ti familjare, qoftë. Allahu ka begatuar të robët mira, Allahu ka jap begati, Allahu ka jap mirësi, o kon kismeti ti, o kon fati ti, në faka e ti, ti po e xhelozon. Ti tani je kundër caktimit Allahut që Allahu ka bërë njerit të atill. A e kuptove do më thonë ku është sherri i xhelozisë? A e kuptove pse është e keqe xhelozia? A e kuptove pse Allahu te baraka ve taala em yahsudun an-nasa ala ma atahumullah? Allahu thotë në Kur'an, apo i xhelozojnë disa njerëz për faktin, vetëm për faktin e thjeshtë që Allahu atë nuk ka mirësi? Një njeri që Allahu ka mirësi, çfarë faji ka? Allahu ka mirësi, ka gëzuar me mirësi, me begati. A është ai fajtor? Pse ti ato duesh me e gjelozu deri në vdekje? Pse Allah i ka jap ati begati? Pra ndaj ka thonë pejgamberi alajhissalam, nuk lejohet gjelozia në asë një rëthan, në asë një rast, për jashtimisht në dy rast e ka lejohet, gjelozia është e lejume. Rasti parë është në dije, kur ti motivohesh një njëri, lexon Kur'anin, bukur kam su dije, është i Zoti, edhe dije tjera, dhe ti ato e ki motiv, po e ki motiv, pse edhe në të mos studioj të bona si aj i Zoti, mi po jo me kusht, mi a dasht keqen atina, po me qenë motiv pozitiv për ty, kështu lejohet, edhe dyta një njëri që Allah i ka pasuri, e aj pasurin e shpenzon në rrugën e Allah, edhe ti lakmon më kun si aj, po jo, mi a marë Allah ati të mirat. Se nëse e ki këtë smundje, Allah mi a marë të mirat, atëre jeron gratsken e shejtanit, ashtu sikur shejtani e ka bo viktim të ti, Kabilin, i cilin betet shembulli i kesh derin fundin e kësaj bote. Shembulli i par, edhe shembulli i kesh derin fundin e kësaj bote. Allah në arrujt vlazen prej kësaj smundje. Qashtja e fundit për sonte, është e kur jemi hadithi, kjo hadithi pejgamberit e sam në nëzirë edhe një perl, në nëzirë edhe një mësim edhe një vlerë shumë të madhe të fesë tonë, e ajo vlera është ajo e cila ka të bëj me ndjenjen që ne duhet të kemi për besimtarin, për muslimanin, në dashurin tonë ndaj besimtarve dhe muslimanve, në ndihmen që duhet të ndihim, që e kemi obligim të ndihmojmë, të përkrajmë, të mbështetim, e kështu me radhë. Dhe për këtë kuptim të fesë, ka shumë argumente për Kur'anit edhe për haditheve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Unë kisha me vequ një hadith pejgamberit alisam të cene transmiton Imam Muslimi, e që është baja gjithë interesant, edhe ndoshta nuk e keni dëgju ma heret. Baja gje interesant. Po para se me e përmend këtë hadith të Gjabirit, si në transmiton Imam Muslimi, me lejoni edhe njëherë t'i bi qësaj pike mos na ik. Në dhëmë, këtë hadith i pejgamberit nuk ka besu as kush prej juve deri sa të mos i dëshiroj tjetrit ato që ka ja dëshiron vetë vetës. Kësi hadithe edhe ajete në këtë kuptim kemi shumë. Ti si musliman, ti nuk jeton vetëm për vete edhe në kapëshnicë ku jeton, ose në Tetë Marsë, ose në Karagash, ose në Taphone. Edhe ti këtë dynjaja për ty është vetëm Taponia dhe Tetë Marsi. Jashtë akti hududit i zdin kur gjo. Kjo nuk është koncepti muslimanit. Ti edhe për një musliman atje më të largtin atje në Indonezi ku mundet me qenë ose s'po di kur ko, nëse ka ai breng, edhe ti e keni breng. Ki ndjeshmëri, je indishëm. Nuk jeti pa emocione, nuk jeti cool, i ftoft, indiferent.
Nuk ka në islam, nuk ka më konë musliman edhe indiferent. Ska kështu. Kështu nuk ka muslimoni i vërtet. Qështu po dojnë me nabo? Asë pedinja? Fryma edhe propaganda sot e cila gjithë andej përhapet, është me të bo musliman indiferent të ish. Të këshyri punë të mijone. Ska më qabaj. Vjen derin qatë deregje muslimoni sot që priton edhe me thonë shpit vetë. Më shpit vetë, kur përshë të njën, priton me thonë Allah ju ndihmofti Arabion. Edhe që to priton me thonë? Dhenë këtë deregje o ardhimonja? Dhenë këtë deregje? Si është historia e parëve tonë, muslimanëve, si është historia e parëve tonë? Historia e parëve tonë, muslimanëve të mirë, pej sahabeve për masë. Sahabët tonë kanë shku në Azerbejgjan, sot në Kavkaz, që në Kavkazi, Kazakistani, që i ke problemi për. Sahabët tonë, pej Medines, sahabët e pejgamberit, janë shku në Kavkaz, bajegi largësht. Keni parasysh, para 15 qekujve, as aeroplana, as autobusa. Një shku atje për mja mësu njerëzve flenë, për mja mësu Kur'anin, për mja mësu besimin e drejtë, për mja mësu halalin, namazin. Dhe nuk guxoj me haru këtë ders, kjo ders shumë i rëndësishëm, kjo mësim shumë i madhë për ne. Nuk guxon ti më konë indiferent që ka pëndodhë në botën islame. Ti e ummet, ti e pjesë e ummetit Muhammedit, alesam. Ti e pjesë e ummetit. Tu nuk mund është timen. Po, unë e kom identitetin tëmë, po marë kush është kunder identitetit tënë që e kiti, që ka jeti, qëfar gjuhë e fletë, qëfar regullë është e, kur kush ta mëhon ato, po ti e ki edhe, ti ki hisen në metin e Mustafa Salisam, je pjesë i metit Muhammedit Salisam, ti nuk mund është më konë pa indiferent, pa asë një reagim. Ndëgjoni këtë hadith pejga me të hesam. Dy djemëtri në Medine jënë re. Njën jo konë ensar, tjetëri jo konë muhajgjer. Dy djemëtri jënë re. Jënë kapë jënë re. Bajak jënë re. Edhe bajak i puna, bajak i u bo fesati madhë, ka ardhë puna, këti djali tri të ensarve, do akreboa, do kushëri, ka njësë me thonë, a ka ensar bura që i dalin hak njerit vetë, mashtlit vetë. Kur ka ndi këta të muhajgjerit, edhe ata ka thonë, a ka muhajgjer bura që i dalin zët mashklit vetë? Ta përdori që të gju për me e kapë mesajin, që shtu kanë thonë, pikrisht. Edhe, o, ja ka njësë më posë situata, mu tensionu. Kur ka ndi pejgamberi, alisam, kur pejgamberi ka ndi me veshtë vetë këto reagime, jo në rejtë dy djemë tri, farë në kush më nëndësi motivi, pse në rejtë, a dhe farë në kush më nëndësi kush e konë fajtor për këtë në tëve. Pejgamberi a.s. ka ragu, ka thonë, apo e leni këtë gjahiljet, apo e leni asë keni hek dorë prej kësaj mendësie të ignorancës? Ja, Rasulallah, jo në rejkë, e ka rejkë, e ka kuptu pejgamberi që ka ndodhë, e pejgamberi s.a.s. e ka bo një koment dhe ka thonë kështu, ta t'jemi të sakt dhe original. Fela bëse, wal jensur rëgjul e khahu dhalimen au madhluma. Kër e ka kuptu pejgamberi që ka ndodhë qysh teksi, thot, në regull, gjdohere ka drejt vlau vlaut me indihmu, qoft kër është në pytje zullumqari, apo qoft kër është në pytje viktima. In kena dhalimen, se ndihjani, sa po kërka dhëm pejgamberi. Gjdo herë, muslimoni ka të drejt me jep kontributin e vetë, me indihmu vlaut vetë, qoftë kër është në qoftë nësë është në pytje zulumqari, aj që ka bo zulumin, apo viktima. Ta shtët pejgamberi. Hëtë nësë është në pytje zulumqari, zulumqari në do të me ndalë pej zulumit, mos falon me po më zulum. Kjo është ndim, se ti nuk e len ato më hinë zulum ma shumë. Thëtë nësë është në pytje me përka viktimen, viktimes do të me jep hakim. Unsur e ha ke dhalimen e madhluma. Ndihmaj e vlaun tëndë, qoft atë zulumqarin, që shëndiman zulumqarin. I të shëjë bra, ki men, nële zulumin. Ki u bone bërbat. Edhe ose ndihman viktimen. Këtu, po mëndona me përmbyllë për një 2 minuta se na i ki koha. Ulemaja e kanë bo një analizë tjash zakonshme lidhje me këtë njarje.
E që kësha dasht me e kapë dhe që të piko shumë më rëndësi për ne, se ne shumë herë, kanë herë zhytemi në mellën e ignorancës pa vedije, edhe pa njohuri ku po him, ku po shkelim. Këta dy djemët që urehen, njoni ke ensar, ensar e dini, Medine li, njoni ke muhajgjer që arë pej Mekës në Medine, apo? Kër u kapën urehen, njoni e rehi tjetrin, këta thanë, o, a ka bura pej ensarve me i dalë mashtit tonë zëtë. Ta o, a ka muhajgjer bura me i dalë. Në Kur'an, a përmenden që të dy emna, ensarë dhe muhajgjera, e dini? A s'ke në lizë Kur'anin, a? Po, më pse po të utëni, që shohë. Jo që përmenden këto dy emna në Kur'an, jo një herë, disa herë, po këto gjithmonë këto dy emna në Kur'an përmenden gjithmonë nga aspekti pozitiv, gjithmonë me lavdata, gjithmonë me komplimente. A keni ditë, a ka një ajet në Kur'an që Allahu nuk i lavdon ensartë dhe muhaxherta? Apo? A çështu? Çështu është? Mirë, po pejgamberi alayhiselam nuk ju ka jap të drejtë që tu kapeni. Pejgamberi alayhiselam nuk ju ka jap të drejtë aty ne pse këta i kanë përdorur dy emra të Kur'anit e kanë dashur me jap kohën e xahilitit. Ka thon pejgamberi, badihova çaj piskat ke o ka burrat ensarve, o ka burrat muhaxherve. Këto janë dy emra të Kur'anit që Kur'ani ka lavdu këto dy grupe të njerëzve. Apo, ta janë shembull për ne. Po pejgamberi ka thon, jeni ka rrezikoni kjo xahiliet. Edhe pse në anën jashtë me emnat jonë, emnat Kur'anit. Para me ndoni, tash, e ku përdu me dalë tash, se po, po tutna që se, se keni kap një pjesë për juve, a thelbin, ku përdu na me dalë na? Para me ndoni që tash, që tu, na e na dy grupe, që tu në gjami, edhe tash, unë jo bëj një pytje, së përdu me banalizu, këllun, basket bëllë peja me Prishtinën, me kënjeti, na e na me pejen, ju me Prishtinën, apo vakija mure, co pa bomi? Ata ensarë dhe muhajgjerë që Allah i ka përmend Kur'an, kur ka ndasht me keqëpërdur këtë emën, këtë emërtim për diçka xhahilitit, pejgamberi ka refuzu. Qarë gjemë, onë jam gjemat, qarë gjemat i hoxha janë, 2 milion gjemat i ka, apo do një konë Stambol, apo do një konë Gjakarta, apo do një konë Bruxelles, apo do një... Po qarë, a jeti, mos jeti në i gjemat ma i mirë se ensartë, a ka gjemat ma të mirë se ensartë dhe muhajgjertë? Të cilët i ka vërtetu dhe i ka lavdu Kurani, s'ka. Çdo lloj gjemati tjetër s'ka asnjë vlerë. Dhe tash njerëzit për shkak të gjematit dhe fanatik lloku dhe të grupimeve dhe të partijave mu bo, ne na kështu, na kështu, do kjo xhahiliet është. Kjo xhahiliet, kjo nuk pranohet. Dhe tash ti po më do sa për çamin, sa dajmin, o. Vetëm do të thonë, vetëm duhet me kqyr motivin, për çka ke motivin që ti e keni ndjen grupimit, sektit, të grupacionit, edhe të një në fund, kër e qëtë në mizonin e shëriatit, e shëti shëriati atë jep legitimitet, apo të refuzan. Qëto kisha pas dëshirë mas me haruqet, me sejre se kjo është shumë e fa. Shumë është e rëndësishme që ne të mos lejohemi, bo njërzit bëhen kohër, prapë nuk po du me banalizu, për zotin e madhë. Më thëjke një djallë, një vlajë joni shumë i mirë, Allah e rujtë, e bofte dhe matë mirë, thëjke me bo, me më hupë mu Roma, kur lunë, futbal, unë e qatnat, gjumis më kapë. Ma Allah vjen thash, do të mushnosh ti për kësaj pune, do të mushnosh kjo behone, do të mushnosh për kësaj kjo smundje, do të mushnosh për kësaj smundje, kjo behone. Roma, pali dhe mora Romën, në, se Roma mdoket nuk është ekipi fort, po, Realia, Barcelona, që për dihune, do të mushnosh për kësaj smundje, kjo behone, shnoshu, të mushnosh. Se kjo smundje, kjo gabim është kjo. Kjo nuk i përket muslimonit deri në këtë fazë, domethënë na po thojmë mos me kyr futbollin, apo? Po na po thojmë apo thotë mos kap gjumit të natës muna unë Allah Allah smua shoq. Jo ma. Po ti po na shtat ka X avahi i ki 40 herë 40 vjet i ki na shtat ka X avahi 40 vjet 40 herët ka ik për 40 vjet e ti s'je smua asnjëherë pse të ka X avahi. E vallai dy ditë mos më qupi dy shekit kur ti X avahi ki hak. Pej parve ton i ka ik namazi me gjemat, një javë ditë ora është në dyshek. E ka konsideru musibet, ka pas për aty në besimtarve shumë të majë, kër i ka ndodhë një bele, një sprovë, i në shku halki me pa, si kër i nashkojmë kryshnash të halku. Shku i ka ndodhë musibet, qatë ka ndodhë bura, atë ka dhe gruja, atë djallja, jo me po se këm falë, nuk e këm falë namazin e se bajt me gjemat, musibet ose mu një javë ditë njeri. Asë në thënë, Allah, a pe kuptan vjesin njeri për çka do të mundi keqë, edhe kur ndikohen pej ambientit të ignorancës, kur ti smush, asë më kapë gjumi, që së të kapë gjumi, punë e malët që ka upë, a punë e malët që ka upë,
Kuptoni dhe më thonë, kështu na edukojnë fjallët e pejgamberit alesam. Allahu na udhëzoftë nuk të mbarë, Allahu na mësoftë të mirën, Zotë ju shpërblef të komi, sot një avin shë Allahu ta'ala, Wallahu ta'ala, a'lamu sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sallam.